Bordi i Transparencës ka vendosur uljen e çmimit të naftës me 10 lekë për litër në një vendim të marrë në mbledhjen e datës 7 maj 2026, duke reflektuar lëvizjet e fundit në tregjet ndërkombëtare të energjisë. Sipas vendimit, çmimi i shitjes me pakicë për gazoilin do të jetë jo më shumë se 196 lekë për litër, ndërsa çmimi me shumicë jo më shumë se 184 lekë. Për benzinën, çmimi i shitjes me pakicë është përcaktuar jo më shumë se 180 lekë për litër, ndërsa me shumicë jo më shumë se 168 lekë. Çmimet e reja kanë hyrë në fuqi sot më 7 maj në orën 12 dhe do të mbeten në fuqi deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku priten ndryshime të tjera në varësi të tregut. Vendimi vjen pas rënies së çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare me mbi 2%, indikuar nga shpresat për një marrëveshje paqeje dhe rihapjen graduale të ngushticës së Hormuzit, nga pikat kyçe të furnizimit global me energji. Në njoftim theksohet gjithashtu se operatorët e tregut të karburanteve duhet të zbatojnë vendimin në mënyrë strikte, pasi në rast shkeljesh do të merren masa deri në pezullimin e aktivitetit të tyre. Ndërkohë Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit së bashku me Ministrinë e Financave dhe ato të Infrastrukturës dhe Energjisë janë angazhuar për mbrojtjen e konsumatorit dhe garantimin e konkurrencës së ndershme në treg. Bordi sqaron gjithashtu se çmimet aktuale janë nën kufite përcaktuar në aktin normativ numër 1 datë 3/4/2026, duke bërë që akciza të zbatohet në nivelin e plot, 100%.